brez, njerëzit duhet të fillojnë ristas si sot, veprën e demokracisë, duke marrë parimet e skaluarës dhe duke zbatuar ato në praktikën e një epoke të re dhe një shoqërie në ndryshim. Sot nuk është ditë leksioni, as predikimi, është ditë mesazhi, tubim reflektimi, kthim tek Shqipëria si Europa, liri e demokraci. Këto janë atribute burimore të këtij muaji që studentët e shenjtëruan, e krijuam të parti në këmbë. Është koha të ulemi, ta bëjmë mend, thot populli. Është një thirrje kjo që e kam bërë pa ndërprerje prej vitesh, ndjes që po i referohem vetes. Të bësh fajtor sot një njeri të vetëm, për gjithçka që po kalojmë sipas meje, përveç se fetish, ndaj tij, nga ana tjetër është krejt e gabuar dhe as pak e ndershme, madje dhe tinzare. Gabimet politike nuk mund të zhvillohen jashtë një klime, pH-i dhe terroari të caktuar, ashtu si dhe flora dhe gjallësat në natyrë. Këtë habitat e krijojnë njerëzit, politikbërësit, nisur nga një gamë shumëllojshë interesash. Nëse mbizotrojnë ato vetjake që bien ndesh me filozofinë dhe programin, më të cilët ke bindur dhe siguruar pritshmëri në popull, atëherë çdo gjë zhbëhet dhe sjell zhgënjim me rrjedhoja të paparashikueshme, e shumë më të vështira për t'i rikthyer vlerat se sa atëherë kur janë vendosur. Rruga më e sigurt e humbjes së pushtetit është sulja drejt tij. Nëse asnjëherë nuk ke patur kurajën për të prononcuar e për të kundërshtuar, kur ke qenë dëshmitari një gabimi apo dhe i shkeljeve të rregullave, sot dihet pozicionimi i tyre, por besueshmëria bie vërtik. Të mos prononcohesh kur duhet lësosh piskama, të heshesh kur shes se demokracia shteron para syve tu, kur jesmenet bëhen mazhorancë, kur ligji ndryshon sipas dëshirës dhe presionit të shefit, apo të pozicionit të një karrike, besoj se pasojat nuk jemi ne të parët që i kemi provuar në këtë botë. Nëse nga krerët në kuvend në Shqipërisë dëgjojmë të shahet sot nëna, motra, vllai, armiku, tradhtari, si dje, poliagenti, mendoni se poshtë në popull do kalojë në vesh të shurdhër? Jo, nëse mendoni kështu, nuk e njihni realitetin. Në korridoret e zyrave tona të pushtetit, e kam fjalën, ashtu si Covidi sot, në ato fillime, kishte hyrë Orwelli. E dini Orwelli kush është. Dhe sikur na përshpëriste të gjithëve në vesh, do i shpëtoni dot fermës time? A shkam? Si dhe kur shkam? Kur e ku u bëm me faj? Për disa fare dhe asnjëherë. Për disa tjerë kemi shkar herët dhe me shpejtësi. Një dhjetërist lapidar, emër i shuar, i ndjeri Miftar Gjana, nuk na lejonte që përfajtorët të përgjigjenin numrin shumës. Dhe kishte të drejtë. Unë përfaqësoj këtu veten dhe këtu jap opinionin tim dhe pranoj të gjitha gabimet e mia, një mod kjo fort e pranueshme ditët që po kalojmë, po përjetojmë. Në opozit duket si kur gabohet më pak se në qeverisje. Në këtë të fundit fillohen dhe gabimet e para dhe duken më qartë. Veprimtaria partjake pothuajse ishte pjesë e pandare e qeverisjes në kuptimin e llogaridhënies dhe deri këtu nuk ishte asgjë të keqe. Rrugët e pashkelura na detyronin të mblidheshim të diskutonim për zgjidhjen e problemeve. Ashtu, si pa kuptuar, duhej vënë dorë në statutin e partisë për të krijuar hapësira pune, në thojza. Por statuti filloi të ndryshojë sa herë kërkoi centralizim. Pushtet në dorën e fortë, ndërkohë që duhej e kundërta. Vendimarrja gradualisht i delegoi kryesisë së vogël. Terminologji e re, e panjohur, si dikur lëvizja stakanoviste sovjetike. Pak nga pak, u ralluan dhe u harruan mbledhjet e kryesisë. Jo se nuk kishin probleme për të diskutuar, madje ato shtoheshin dhe më shumë. Po kur një ditë pyeta si antar kryesie në atë kohë në ligjërat të drejtë, pse s'po mlidhemi? Sot mund të mos e besoj
Për një moment mbeta i shtangur. Por e vazhdova pyetjen, po a nuk është kjo një arsye ende më e madhe për të mbledhur? Përgjigja në pantomim ishte, kujdes, nuk je në listën e shefit. Ky dialogusi kishte emër dhe mbiemër, momenti kishte ditë dhe datë. Ky nuk ishte as shoferi, as portieri, as bodyguardi, por karrikja më e lartë partijake e katapultuar. Kush kishte menduar ndonjëherë se vetëm pas 3 vitësh pluralizëm dhe 2 vitësh në qeverisje, media do kthehej në monopol të një dore. Kryertikujt e RD-s do të mbusheshin me tituj si jagot e demokracisë. Shumë kush e mban mend këtë. Administrata dhe personeli ndihmës do të diskutonin non-stop për administratën e lartë. E do apo se do shefi. Dhe akoma më keq, kush kishte menduar se kur duartrokitjet për liderit tanë partijak kishin filluar të paksoshin në salët e takimeve masive, televizioni merrte masa urgjente duke manipuluar e paraqitur krejt të kundërtën. Montazhi arriti deri atje sa brenda ditës. Duartrokitjet e ovacionet e zerave kundër në sallë u kaloshin liderëve të preferuar partijak. Pjesëmarrjes që kishin qenë në atë sallë, pjesëmarrësit shastiseshin, tek shihnin arrogancën me cilën i bëri manipulimi flagrant i ngjarjes për mbyshje e realitetit. Kësaj duke u ndjerë të zhgënjur të tradhtuar, gradualisht ata filluan të tulateshin, çdo ditë më shumë. Nuk mund të them nëse kjo ishte ajo që dëshironte leadershipi monopoli PD-s. Të kërkosh e të fitosh pluralizmin politik dhe të mos e pranosh atë në parti si pluralizëm mendimi, as si korrent, as si fraksion, as si rrym, dhe papandyer, vetëm pas 30 vitësh të shpallës si ndryshim në statut, për të mos thënë ndryshe, përveç se vetë demaskim është qesharake. Hapta as një lloj deklarimi se lufta ka qenë për pushtet e jo për demokraci. Nuk kam as pak as një qëllim të bëj profesorin e politikës. Aftësira të ralla këto nuk më përkasin, ama mendimin e demokratit të reshtit do ta them. Kjo më kujton një histori humori që tregojmë andej nga anët tona, kur gruaja rrifte burrin, i cili ankohej për bukën e papjekur dhe maksimumi kurajës ti ishte, ti bjerë sa duash për unë bukë e pjekur, kësaj nuk i them. Gjithë përfshirja, çdo ditë më shumë po dobësohej. Injorimi i zërave ndryshe, mënjanimi dhe përjashtimi i personave të padëshirueshëm u bën praktikë ditës. Orwelli, të cilit nuk i shpëtonte asgjë po thërriste, bëni kujdes, nuk jeni imun, vaksinohuni. Vaksina demokraci, ajo e hershmja, klasikja, jep rezultat në përqindjen më të lartë. Të siguron transparencë, të kthjellon mendjen, të jep kurajo. Konspiracioni përgjigjesh nga ana tjetër, po infiltronte dhe insistonte. Është çip, kujdes. Të ishte vërtet vallë kështu? Të fortët kishin filluar të shfaqeshin një varietet homo destructus, që kishte kputur litarin dhe ishte futur me dhunë në livadhin më të shtrenjtë tek drejtësia, që filloi të asfiksohej. Instrumenti i dëshkimit o pushoj zvepruri ose ndryshoj kahje. Populizmi po fitonte terren. Po shteti i drejtës, unë nuk njoh shenjtëri. Unë nuk njoh shenjtëri dhe garanci më të madhe se e drejta, por për një institucion që quhet shtet, kur qytetarit i privohet mundësia duke zgjatur në pafundësi të drejtën e vetë mbi pronat, dëmshpërblimit e burgut, e tjerë, për vite, 10 vjeçar me radhë, ai nuk numëron më vitet, kërkon kompensimin e kohës humbur. Lë familje nëse bashkë me të emigron në kërkim të lirisë për të bashkuar listës së agojmerve, eksodit famkeq të pasosur, për shpëtuar nga shteti, pushteti, partia që sundan përfundimisht si ishte premtuar në dhjetor, por kaluan nga njëra dorë hekurt në tjetrën, dhe kujtoja vitet 70, për herë të parë në punë i porsa diplomuar,
tek shikoja fëmijët e rrëckosur në vendin e begat në thojzët propagandës që festonin kur hanin një herë në muaj buk misri të shoqëruar me buk gruri, dhurata më e vyre sjell nga baballaret e minjerave burg në kooperativën ku dita e punës paguaj 4 lek të vjetra sa për blerë një kuti shkrepse.